Problemi është i herës kalume, që kemi një kondullë më herën e kalume, i njajti. Veç e tashme një ndryshem pozitiv në aspektin, dhe më thonë mirën e studenta. Ditën cëllën e kemë pas në protestin e parë, që e kemë ajtë, njëtën ditë ka dalë me një vendim Agjencia kundër korrupsion, i cili e ka vërtetu ato cëllën e kanë thonë edhe studentat, që në këtë rast nuk ka pas konflikt interesi, edhe nuk ka asë një arsye tjetër që më këthujnë pikën zero që është senati po pretendon procesi komplet. Është kërkes shumë e qartë nga ona studenta, cilët kërkojnë që mrena javës të ketë një mbledhje urgjente, me cilën të diskutojnë me përfaqësuesit nga senati, lidhje me bërjen e listës preliminare, listë përfundimtare, edhe mbrenda një afati për 10 ditëve, studentët fillojnë me ligjëratat, për shkak që këtave që kanë humbë një semestër, edhe është një humbje shumë e madhe për studentat me vazhduo dhe një koma e gjatë përlëngimi i këti procesit edhe mos me dalë me një listë përfundimtare. Kjo është kërkesa kryesore, cilën sot e kanë studentat. Dhe se senati nuk vendos në favor të studentat, cilat janë hapat më tukë? Pa dyshim, studentat nuk kanë më ndërprej me kash protestin, kanë me vazhdu me protestat njëta që shëkim fillu për ditës par, dhe në realizimin e kërkesë të studentat, përshkak që është drejt e tyne, e cila nuk mundet për asin e moment për ju muhu, edhe është drejt garantume në parem me kushtetut, po edhe me statut senatit, me regulore, me konkurs, me gjitha. Sa është numri studentave aktiv informatik? Prafërsisht është 32 në ekonomik. Për mjekësi besoj që veç ju informoj. Në studi. Po. Për çdo gjë tjetër do të jemi në kontakt. Faleminderit. Studente e fakultetit ekonomik. Më shpak edhe një herë. Ha ke maskë në një përgjë? Po. Nësë më njojnë. Okej. Ull një pak mikrofona dhe tatë. Hajde. Shkoj? Edhe një herë më prezentoj? Po, edhe një. Agnesa Ibrahime, studente e fakultetit ekonomik. Kërkesa tona janë të qarta, i kemi vetëm dy kërkesa. Pasi që të premë të në Agjencioni Antikorupcion e ktheu pra në favor tonin pikën e parë, ku ktheu përgjigje se kemi të drejt në atë që kemi thënë se përshka këtë disa studentve të cilët janë të lidhur me ngosht me profesorët, nuk kemi nevoj për i testim, po besojmë që tani kam betur edhe vetëm pika e dytë, e cila thot se përqindjet pra nuk është dashur të logaritën si të ndora, por vetëm të bashkuara, prap se prap në vazhdoj me thonë se përshka kësoj arsye është e pa mundur që një të ritestuami për këtë arsye, përshka këse kjo është një problem mes fakultetit edhe senatit, ku ato lista mund të regulohen brenda ditës, edhe pra nuk ka nevoj që ne edhe njëherë të ritestohemi përshka këtë sa arsyes që si pas njëve pra është shumë e palogjekshme. Sot presim që edhe avokati popullit po besoj që brenda këtyre dy ditëve të kthej pra përgjigje në favor tonin edhe saj përket saj pikës e dy që po besojnë që është shkelje të drejtave themelore për studim ku dhe më thënë është e palogjekshme që përgabim të dikuj tjetër pra po e theksoj të ritestohemi. Kërkesa tona janë dy, gjatë javës presim nga senatit që të mbledhet në një mbledhje urgjente, në mënyrë që t'i kaloj listat tona të cilat ende janë preliminare, në lista përfundimtare, dhe presim që javën tjetër vetë se të fillojmë ligjëratat në fakultetin edhe ekonomik edhe atë të mjekësis po besoj, në mënyrë që të mos e humbim vitin. Në qovë se këto dy kërkesa tona nuk arin që të zbatohen brenda kësa jave, pra ne do presim deri në javën tjetër dhe do i vazhdojmë jo vetëm protestat, për gjithashtu edhe anët e tjera ligjore të cilat parashihen, sepse po vazhdojmë me teksu që është një problemi madhë, është një paregullësi që në zhvër njëve, një shkelin dhe studentve,
dhe një gjë e tillë, pra nuk do ta tolerojnë dhe do të shkojmë deri në fund kësaj pike ku redim që në fund pra do fitojnë sepse kemi të drejtë.